Ndoj që, që ftesa që ka orë shumë herët për pjesëmarje dhe uh, sigurisht që uh, egziston mundësia që palet të cilët të blokojnë procesin, ato të blokohen. Pra, kjo është mundësi. Vetëm se përkon ma shumë energji për të gjithë palën e cila blokon. Pra nuk është e thjesht pa pas një konstatim drejt. Dhe këtë mendoj ndojtë që e kemi diskutu këtu, që konstatimi duhet jetë e drejtë, sepse pas taj ka pasoja. Nëse kërkesa jonë për barazi, konsiderohet se na po blokojmë, atër kjo ka pasoja për gjithë shka tjetër që bëjmë në... A keni përshtypjen se janë lëndua raportet me Gjermaninë për shkat të tyre fërkimeve? Po, mendoj që nuk janë lënduar, sigurisht që kanë qenë të tensionuar a kësha me thënë në kohën kur po e gjenim një zhidhjet për procesin e Berlinit, sepse procesin Berlinit pa Kosovën do të ahomte kuptimin e, e ti sepse vendet tjera kemi parë që janë angazhu në inizativa paralele. Përse mund të fuhaj që mund të shkoj e, e procesi edhe pa Kosovën, minos Kosovë? Minus Kosovë. Po prapo, në esencë, do të hupë të kuptimin e ti, sepse ata vetëm shtetet tjera kishin iniciative paralele dhe se ka qenë Kosova që ka insistu që procesi Berlinit të jetë energetik dhe të prodhoj rezultate. Dhe në një një tjetër vëzhgust e afert, e kuptojnë që Kosova ka qenë kyqe që procesi Berlinit të marë këtë fuqi që fare e Kosot, duke e mbajtur atë në qendër Të, shvill, të procesit bashkëpunimit rajonal, duke mos përfilur asë një inisativ tjetër dhe duke kërkuar që këtu të bëjmë marveshe. Por, që pengesa ka qenë realen momentin kur marveshe që i kemi arrit proces Berlinit, kanë shku në cefta për të zbatu. Dhe këtë Gjermanët, Zotre Saracin, e ka ditur qysh në vitin 2022. Pra para se të keshë masat të siguris, ne kemi thënë që do tjetë problem që marveshet që e ja arrimë në një vend, në një platformë ku jemi të barabartë, ti në nështrohën një mekanizmi ku je me unëmikun e ku ne tashma kemi bërë kërkes për përfasim të drejtët barabartë. Dhe mendoj që kjo ka qenë editur, por kërcenimit të zguris dhe roli destruktiv i sërbis në rajon ka përketsu gjithë shka në, në kontekst bashkurnimit rajonal prandaj edhe kërkohet më shumë presion të këpala e cila nuk pranon barazin, nuk pranon bashkëpunim, nuk pranon të këti.